kam një të ftuar që në episodin e radhës o podcastit të ti, kryeministri Edi Rama ndryshe nga zakonisht nuk ishte vetëm në rolin e intervistuesit. Në një bisedë të gjatë me pedagogun Mark Marku, kreu i qeverisë, tha se koha e drejtësisë politike ka përfunduar dhe tregoi se përse do t'i kërkoj shqiptarve besimin për një mandat të katërt qeverisës. Çfarë do të thuash shqiptarve për mandatin e katërt? Ne kemi dhënë një gjë shumë të madhe këtij vendi, mendoj, një mundësi që nuk e ka pasur më përpara, që të ketë një drejtësi të pavarur nga pushteti politik, se kemi pas ministrat pushkatuar më përpara, po kanë qenë vullnet politik. Dhe drejtësia ka qenë pushka për t'i vra. Dhe duhet ta ngrejmë shumë më tepër stegën e luftës me korrupsionin në të gjithë frontin, jo thjesht tek drejtësia. Dhe ky është si thosh momenti që ma bën më tundus se çdo gjë tjetër. I përfolur e i kritikuar gjërësisht për sulmet e tij ndaj mediave e gazetarëve, Rama ja një vetes edhe disa gabime. Raportet me median. Një lloj agresiviteti, diskursiv flas. Nga vjen dhe ai ke bën një analizë. E kam menduar nga vjen që un jam tip shumë që jam shumë i dhënë mbas argumentit edhe du të nxjerr patjetër veten fitues në një debat. Mirpo s'është arsyeshme të angazhohesh me media në debat sepse prap tjetri vetvetiu ndjehet i trysnuar nga ajo që ti përfaqëson. Kështu që jam përpjek të korrigjohem sa kam mundur, po njolla më sa duhet më kam bet. Nga ana tjetër, Marku u ndal në situatën në PD, duke sjell në vëmendje se e kishte paralajmëruar kohë më parë degradimin e opozitës nëse nuk merreshin masa. Në momentin që unë e pash, shumë gjëra nuk funksiononin. Jam shpreh. Dhe rithemelimin e Partisë Demokratike e kam kërkuar kur PD ishte në pushtet në 2011. Atëherë thonim çfarë kërkon ky? Ne jemi në pushtet, ne jemi rehat, ne jemi mirë në. Unë thosha, në qoftë se ne vazhdojmë kështu, do ta humbe pushtetin, por dhe në qoftë se fiton do fitoj për të keqen e shqiptarëve, kështu siç është, një mandat të tretë. Marku tha se shpeshherë ja kishte shprehur kreu demokrat Lulzim Basha se ishte lider i dobët dhe i kishte sugjeruar të shfaqte profilin e një lideri që qeverisë.